Kroacisi u vendos kush që të integrohet në Bashkimin Evropian, duaj më parë të etonte dhe arrestonte zyrtar të lartë të korruptuar. Mësohet të këtë thënë në takimin me gjyqtarët e krimeve të rënda, krye prokurori kroat Dinko Cvitan. Burime për një raport nga takimi thënë se Cvitan, duke parë shembullin e tij personal si jetues në çështjen e ish kryeministrit Ivo Sanader, ka kërkuar nga gjykatësit shqiptar që të jenë transparent, duke lejuar median në çdo proces. Jo pak e lehtë ishte edhe për ne në Kroaci rasti i gjykimit të Sanader. Mësohet të ketë deklaruar Cvitan, por ajo që prevaloi ishte interesi i opinionit. Dhe ne vendosëm të zhvillojmë proces të hapur duke lejuar median në çdo seancë. Në cilësinë e kreut të gjykatës së krimeve të rënda Sander Simoni, ka ndarë me Cvitan shqetësimin e zvarritjes së proceseve nga avokatët e të pandehurve, teksa për hetuesin kroat duhet të kopjohet sa më parë modeli i tyre, ku për çdo avokat që zvarrit proceset gjoba ndaj tij shkon në 5000 euro, dhe këtë mas ta vendos gjykatësi çështjes. Pas takimit me anëtarët e gjykatës së krimeve të rënda, Cvitan ka zhvilluar një takim me ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri, ku kanë diskutuar në lidhje me byron kombëtare të hetimit. Dinko Cvitan, i cili prej dy ditësh ka trajnuar në Shqipëri prokurorët e krimeve të rënda dhe gjykatësit, para marrjes së postit të krye prokurorit ka drejtuar byron kombëtare të hetimit në Kroaci.